E keni bërë të madhe, si kur je vetëmja shtatzën. Einxhel ja mbyll gojën ndjekësit publikisht. Einxhel shkira duket se po shijon në maksimum shtatzaninë e saj dhe shpesh ndan foto e video me ndjekësit në Instagram. E teksa vëmendja e medias dhe fansave të tyre është tek Einxhel dhe shtatzenia, dikujt i është dukur se u bë më e madhe se ç’duhet. Mesazhin e tij Einxhel e ka publikuar bashkë me emrin e tij duke i kthyer publikisht përgjigje. Pse, a mos je gjë dhe ti përveç meje? Për veten time e vetmja jam dhe për mua shumë e madhe është se nuk lind çdo muaj. E nëse ty të duket gjë e vogël të jesh shtatzën, atëherë po më dhim se ti jotëm që të kam mbajtur 9 muaj në bark e të ka rrit sa një gomar për mi ba këtë koment e një vajze shtatzën. Ishte përgjigja Einxhel. Më tutje ajo ka shkruar, ndërko, realiteti jon, maskilist që e trajton shtatzanin si kur pohan një tas grosh, a thu, s'po bën një qënje tjetër. Po s'keni faj, se ca gra më mirë të kishen grën një tas grosh, se të bënin ca si puna juaj.